Kryeministre e Serbisë Ana Barnabic ka deklaruar se nga një shtatori situata me Kosovën do të futet në një periudhë të paqëndrueshme. Barnabic tha se situata do të jetë e paqëndrueshme për shkak të mos arritjes së marrëveshjes për targa ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Kryeministra e Serbisë në mos e marrëveshjes akuzon kryeministren e Kosovës Albin Kurti. Albin Kurti nuk dëshëron paqe dhe nuk është i gachën për kompromis, ka thënë kreministra Serbe për radio televizionin e Serbis. Nga në tjetër, presidenti Serbe Aleksandr Vucic u shprej para gazetarve në Beograd se Serbia ka rritur të nëzjerën më të mirën e mundshme nga marveshja me Prishtinën. A i shtoj se marveshja a rritur për dokumentat të shverbale, sepse është marveshja në shkruar në 2011 në kuadrë të dialogut në Bruxelles. Kosova dhe Serbia në kuadrë të dialogut të ndërmjetuar nga bëhej një vite më parë, kishen a rritur për lirin e lëvizja si parashita lëshime e dokumentave për hyrje dalje. Dërsa këtë të shtunë, Kosova dhe Serbia e ka në arritur një marveshje për dokumenta me 27 gusht, por ende nuk ka një marveshje për targat. Shefi për politikë të jashtme dhe sigurisht Jose Borrell të djelën është preur optimist që të do arrija një marveshje për targat mes Kosovës dhe Serbisë.